Skënderbeu, mes e legjendës dëhre heroi. Portreti I pari I Gjergj Kastriotit Skënderbeut nga fillimet e shekullit Gjigjë është një pasqyrë e një periudhe pak të njohur për historiografin tonë. Ky portret është një riprodhim që është përdorur në biografinë e parë të shkruar në serbishtën e vjetër dhe është dedikuar figurës së heroit tonë kombëtar. Ky riprodhim ka tërhequr vëmendjen e shumë, sidomos për titullin e mbretit dhe origjinën arbërore të Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Është vlerësuar se ky shënim nuk është kontestuar njëherë nga qarqet intelektuale serbe të asaj periudhe. Në këtë kontekst, është një detyrë për serbizmin e kohës së asaj periudhe që të shpjegojnë këtë portret dhe të ndryshojnë një urik mbi historinë e Shqipërisë, sidomos në lidhje me figurën e lavdishme të Skënderbeut. Autori I librit që përmban këtë portret është Jovan Sterije Popovic dhe ky libër është botuar në peshë të Hungarisë më 1828. Skënderbeu, edhe sot, shembulli I lavdisë dhe bashkësisë. Gjergj Kastrioti, I njohur ndryshe si Skënderbeu, mbetet një figurë që sot, shumë shekuj pas vdekjes së tij, vazhdon të frymëzojë dhe të mbledh nën flamurin e tij të lavdishëm memorien e secilit prej nesh. Kujtimi I tij na udhëhoq në një kohë të lavdishme, në një epokë kur shqiptarët shpëtonin dhe mbroheshin me pasionin e tyre kombëtar. Kur vëmendja jon drejtohet te Skënderbeu, krenaria dhe emocioni marrin vend në shpëtimtarin e kombit. Një shpëtimtar I cili nuk e mbrojti vetëm territorin dhe integritetin e vendit të tij, por edhe shpirtin dhe vlerat e tij kulturore. Ai ishte burri që udhëhoqi një komb të tundur nga zhgënjimi dhe shtypja e vazhdueshme. Në këto momente të kujtimit, ne kthehemi mbrapa në kohë dhe shikojmë në sy dhe shpërqendrimin e secilit prej këtyre burrave dhe grave që dhanë gjakun për adhen dhe lirinë. Ata janë të përdorur si burime frymëzimi, të cilat na ndihmojnë të ndjehemi të lidhur me historinë tonë, me kujtimet dhe trashëgiminë e lashtë që ne duhet ta respektojmë dhe ta pasurojmë. Skënderbeu nuk është vetëm një emër historik, por një simbol I lavdishëm I bashkimit kombëtar. Ai kishte një vizion që shtrihej përtej kohës, një vizion për bashkimin dhe vëllazërimin e shqiptarëve. Ai na tregon se kur jemi të bashkuar dhe kur kemi një qëllim të përbashkët, nuk ka pengesa që mund të na ndalojnë. Në shekullin XV, Skënderbeu dhe epoka e tij ndikuan fuqishëm në jetën shpirtërore të shqiptarëve. Ai u bë shembulli I rezistencës dhe guximit ndaj pushtuesve, dhe ky guxim u pasqyrua në veprat monumentale të historiografisë shqiptare. Kujtimi I tij dhe veprat që krijojnë shqiptarët janë një testament I ndryshëm për brezat e ardhshëm, një udhëzim I veçantë që na përcjell dhe na inkurajon për të ndjekur shembullin e lavdishëm të Skënderbeut. Në rrugën tonë drejt të ardhmes, Skënderbeu na mëson se bashkëpunimi, vëllazërimi dhe krenaria kombëtare janë burimet që na japin forcë për të përballuar sfidat e jetës. Ai na tregon se të mos kesh frikë, të durosh dhe të besosh në veten dhe në vlerat e tua është rruga drejt fitores dhe lirisë. Kështu, le të kujtojmë gjithmonë me krenari dhe respekt figurën e Skënderbeut, shpëtimtarin ton kombëtar, dhe le të ndjekim udhën që ai na tregoi drejt një të ardhmeje më të ndritshme dhe më të bashkuar. Skënderbeu është më shumë se një kujtim, ai është frymëzim dhe udhëzues për brezat e sotëm dhe të ardhshëm. Skënderbeu, frymëzim dhe beslidhje për shqiptarët. Skënderbeu, emri I Gjergj Kastriotit, është një shembull I pamohueshëm I guximit dhe beslidhjes për shqiptarët. Ai nuk hoqi dorë nga ëndra e tij për të kthyer Shqipërinë në fronin e të atit, edhe pse sfidonte një armatë otomane të fuqishme. Në vitin 1443, Skënderbeu u nis në një fushat të lavdishme kundër pushtuesve otoman, nën komandën e Beylerbeut të Rumelis, duke filluar një luftë që do të zgjaste për vite të tëra. Ai do të përdorte një strategji dhe taktik të mençur luftarake që do të tregoi shumë efikase, edhe pse ushtria e tij ishte shumë më e vogël në numër krahasuar me armikun. Figura e Skënderbeut nuk është vetëm një kujtim historik, por një simbol I guximit dhe krenarisë kombëtare. Ai na mëson se numri I ushtarëve nuk është faktori më I rëndësishëm në një luftë, por strategjia dhe bashkëpunimi I forcave janë thelbësore. Në vitin 1444 u zhvillua ngjarja e rëndësishme e beslidhjes së Lezhës, ku principat shqiptare u bashkuan në një beslidhje të përbashkët për të përballuar pushtuesin otoman. Skënderbeu u caktua si kapiten I përgjithshëm I ushtrisë së beslidhjes dhe kreu një strategji të gjithanshme për të mbrojtur dhe çliruar vendin. Në përshekuj, kujtimi I Skënderbeut është ruajtur me dashuri dhe admirim nga shqiptarët.
Ai është bërë simbol i luftës për liri dhe pavarësi, dhe historia e tij është pasqyruar në poezi, këngë dhe tregime popullore që e kanë bërë të pavdekshëm. Dhe ndoshta më e rëndësishmja, Skënderbeu është një kujtim që na përcjell mesazhin se bashkimi, guximi dhe krenaria kombëtare janë burimet që na japin forcë për të përballuar sfidat e jetës. Ai na mëson që kur kemi një qëllim të përbashkët dhe ndjehemi të bashkuar, nuk ka pengesa që mund të na ndalojnë. Kështu që le të nderojmë gjithmonë figurën e Skënderbeut, shpëtimtarit të kombit ton, dhe le të ndjekim shembullin e tij të guximit dhe beslidhjes në rrugën tonë drejt një të ardhmeje më të ndritshme dhe më të bashkuar. Skënderbeu është më shumë se një kujtim, ai është frymëzim dhe udhëzues për brezat e sotëm dhe të ardhshëm. Në 555 vjetorin e vdekjes së Gjergj Kastriotit, njohur më gjerësisht si Skënderbeu, shqiptarët kanë një shans të jashtëzakonshëm për të reflektuar mbi trashëgiminë dhe kontributin e tij të shuar për historinë dhe kulturën e tyre. Skënderbeu është një figurë e jashtëzakonshme, një hero i vërtetë i qendresës dhe një simbol i lavdisë dhe guximit shqiptar. Gjatë jetës së tij, Skënderbeu shfaq një përkushtim të pakrahasueshëm për lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë. Ai ngriti flamurin me Shqiponjën dhe organizoi Ligën e Lezhës, duke bashkuar princër dhe princëresha shqiptar për të luftuar kundër pushtuesve osman. Kjo ishte një periudhë e vështirë për shqiptarët, por Skënderbeu nuk u dorëzua asnjëherë. Ai zhvilloi taktika të shkëlqyeshme ushtarake dhe fitoi një seri të impresionueshme betejash kundër ushtrisë osmane të ndërtuar mbi forcat numerike të mëdha. Në kohën e tij, Skënderbeu nuk ishte vetëm një lider ushtarak, ai ishte edhe një diplomat i mençur që kërkonte ndihmë nga fuqitë e tjera të asaj kohe për të mbrojtur lirinë e popullit shqiptar. Kjo tregon vizionin dhe aftësinë e tij strategjike për të parë përtej kohës së tij dhe për të pasur parasysh interesat e ardhshme të Shqipërisë. Një nga momentet më të njohura të Skënderbeut është deklarata e tij se ai është kalorës i krishterimit. Ky titull tregon se ai nuk luftonte vetëm për lirinë e popullit shqiptar, por edhe për mbrojtjen e besimit të tyre fetar. Kjo bëri që Skënderbeu të fitonte mbështetjen e komunitetit ndërkombëtar dhe të bëhej një simbol i luftës kundër pushtimit osman. Në ditët e sotme, Shqipëria dhe shqiptarët duhet të kthejnë sytë tek figura e Skënderbeut dhe mësimet që vijnë nga jeta dhe veprat e tij. Kujtimi i tij duhet të përdoret si një frymëzim për të zhvilluar shoqërinë dhe vendin në të cilin jetojnë. Një Shqipëri e lirë, e pavarur dhe e prosperuar është një testament për të arriturat dhe ëndrat e Skënderbeut. Në këtë 555 vjetor të vdekjes së tij, le të mos harrojmë kontributin e tij të jashtëzakonshëm ndaj historisë dhe kulturës shqiptare. Skënderbeu është më shumë se një hero, ai është një simbol i lavdisë, lirisë dhe guximit. Le të nderojmë trashëgimin e tij dhe të ndjekim shembullin e tij të përkushtimit ndaj vlerave dhe aspiratave tona kombëtare.